Duke ju shprehur së pari ngushëllimet për humbjen e babait tuaj, a mund ta rifeni momentet e fundit të jetës së babait tuaj? Babai ka vdekur dje, ka ndruar jetë, si thonë, dje në darkë, rreth orës 18:00, mbas një vuajtje natyrore, domethënë siç është pleqëria, është u fik siqiriu, si thonë, rilindasit. Kjo ka qenë, ne kemi qëndruar gjatë gjithë ditëve të fundit afër tij dhe kjo vdekje është natyrale, është vdekje, domethënë në qoftë se mund të përdorim fjalën e rilindas, është një vdekje e bukur, është një vdekje domethënë e mbushur që ka lënë pas shumë vepra dhe shumë detaje të tjera të jetës të tij. Zoti Frashi, cilat ishin pengjet me të cilat iku akademiku dhe historiani i njohur? Pengjet, unë nuk e di se çfarë kuptimi ka fjala tamam, po do të thoj që Kristof Frashi është rritur në një familje patriotësh edhe ka lindur para se në vitin 1919, 1919 e shkruar 1920, por në një ambient ku Shqipëria kishte shpallur pavarësinë edhe detyra që kishin patriotët, familjet e patriotike të Shqipërisë atko ishte që fëmijët e tyre, niprit dhe mbesat i vinin në shërbim të Shqipërisë, të më thënë të gjitha fushat ishin të zbrazura, midis tyre edhe historia e Shqipërisë ishte e shkruar nga të huajt dhe ishte, siç ishte edhe letërsia e shkruar nga rilindasit, u vu dhe programi madh i këtyre familjeve që të shkruaj edhe historia e Shqipërisë. Kristof Frashi ka qenë një si thua, një fëmijë që është edukuar me këtë detyrë dhe çdo gjë që ka bërë në jetë ja ka dedikuar, ja ka treguar së pari babait vet, i cili domethënë ka vdekur në vitin 1958, por të gjithë kohës ja ka treguar atij dhe na ka treguar dhe neve këtë amanet që i ka plotësuar detyrat e babait, domethënë premtimet e babait dhe të rrethit të rilindasve të asaj kohe, të gjyshit edhe të stërgjyshit edhe të kjo ka qenë motivi i dhe shpirti i tij dhe puna e tij dhe këtë domethënë e ka bërë jo ashtu siç donte, po ashtu siç mundte. Edhe deri në fund pa e kursyer veten dhe pa kursyer edhe familjen e vet e ja vuri në shërbim të Shqipërisë. Edhe jo vetëm të Shqipërisë sotme, po edhe të shqiptarëve kudo që janë edhe që me ëndrat e veta siç ishin gjyshi i babait i tij dhe gjyshi i vet. A u ndjej vlerësuar Kristof Frashi nga institucionet, por edhe nga kolegët e tij? Kristof Frashi ka pasur vetëm një qëllim në jetë që Shqipëria, siç ka thënë Sami Frashi, të bëhet. Do më thënë, nga ajo që rilindasit e lanë, nuk arritën të shikojnë 1912-ën, nuk arritën të shikojnë asë institucionet e para në kohën e mbretërisë, asë edhe punë në gjigande që është bërë me institucionet dhe me shpirtin, do më thënë, si të thuash, moral për t'i motivuar njerëzit në kohën e diktaturës, janë ngritur institucionet të mëdhaja, amaneti i ti dhe dëshira e ti ka qenë që Shqipëria të bëhet me këto institucione dhe ai i shoqëroi të gjitha këto përpjekje, arriti të ngrije edhe institutet e para të në Shqipëri, edhe të shkencës, arriti të ngrije edhe Akademia e Shkencave dhe donte që këto institucione të jetojnë, të forcohen edhe të, se këto janë jo vetëm simboli, domethënë i shpirtit të popullit, po janë edhe domethënë forca me të cilën gjithë gjeneratat që do vinë do të quhen shqiptar. Zoti Frashi, unë falenderoj për këtë prononcim për Radio Televizionin Ora News. Faleminderit shumë.